do të njihemi me një të ftuar shumë interesant. Do ta prezantojmë me emrin e tij artistik, Pupa. Pupa, përshëndetje dhe mirë se erdha. Përshëndetje dhe mirë se u gjeta. Kam kënaqësinë që të kam sot në studio dhe kam kënaqësinë të të zbërthej pak, të njoh pak më shumë, jo vetëm unë, por edhe publiku. Kënaqësia do jetë dhe imja, jo vetëm e juaja, apo edhe publikut. Atëherë, emisioni quhet Vibe me Kjal Kica. E bukura e këtij emisioni është që promovon edhe zërat që nuk janë të dëgjuar. Edhe artistat e rinj. Edhe unë e bëj me shumë pasion, shumë dëshirë, pasi kam qenë gjithmonë një person që kam dashur t'u jap një dorë të gjithë njerëzve, që jo çdo kush e hap derën dhe krijon mundësi për ta. Si do ta përshkruaje veten sot me 3 fjalë? Në radhë të parë është për t'ju falenderuar juve si emision për shkak të festave të cilat gjithmonë ja ofroni mundësitë shumë artistave të cilët ato festojnë në vetvete, por jo vetëm, bashkë edhe me ju, edhe me publikun e gjerë, sepse për të promovuar veten në këtë vend, e sidomos në Shqipëri, ka humbur në fakt ajo pjesa e meritokracisë, ndaj që juve është për t'ju falenderuar si staf, edhe pa u larguar dhe ju si moderatore. Shumë faleminderit. Kompliment. Ti këndon? Ke mbaruar shkenca politika? Ke studiuar në Turqi? Dhe ke bërë kujdestari për psikologji, psikosocial? Dhe je aktivist. Po, është e vërtet, në fakt për shkollën e kam mbaruar në Turqi, në Izmir dhe në Bursa, për shkenca politike, por nuk jam marras edhe një herë me politikë. Duke ju distancuar pjesës së politikës, jam ofruar si aktivist i shoqërisë civile për të qenë më afër qytetarit, për të qenë edhe për të ngritur dhe për të dëgjuar zërin e qytetarit, ashtu siç duhet dhe jo me politikë, por drejt për drejt në terren. Po, kam mbaruar dhe për kujdestari psikosociale, është shumë e vërtet. Mendoj që duhet që të jemi pak edhe human në këtë pjesë, por ne si shqiptar e kemi në vetvete humanizmin, duam apo s'duam, edhe pse ndoshta dikush nuk e shfaq, por në një formë apo në një mënyrë shqiptari është vërtet gen humanizmi. Edhe kjo që sapo them më pëlqeu shumë dhe ishte shumë e bukur kjo që sapo the. E kemi atë genin e humanizmit na. Ne me të vërtet nuk e duam njëri tjetrin, por në fund të fundit jemi human. Dhe kjo ka rëndësi që të jemi human. Është e vështirë sot në fakt të jesh human dhe të kesh pranë vetes dhe të gjesh persona që janë human, por që jo çdo kush flet apo vlerëson humanizmin sot. Në fakt, humanizmi nuk shfaqet me fjalë, por ai bëhet me vepra. Dhe në momentin që mund të bësh fjalë të mirë është humanizëm. Atëherë, në fakt sot fjalët janë me lek, me detyrim, pra buxhetor. Në qoftë se unë do mundohem të them një fjalë të mirë, dikush mund ta marrë edhe për dobësi. Por sot edhe fjalët janë bërë me të drejtë pagese. Edhe më pëlqen ironia jote. Jo, nuk është as pak ironi, sepse po të shkosh te psikologu për të bërë një terapi psikologjike, di që do të pagosh seancat e radhës. Po edhe psikologu është puna ja. Jam shumë dakord dhe njerëzit vetë mund të bëhen. Në shoqërinë tonë jemi shumë të ashpër, nuk i themi dot një fjalë të mirë tjetrit. Edhe po ti thuash një fjalë të mirë apo ta mbështetësh qoftë një fjalë të mirë apo ta mirë kuptosh është pjesë e humanizmit. Atëherë humanizmi tregon në disa forma të ndryshme dhe jo vetëm me fjalë, siç thash edhe pak përpara, por me vepra, por edhe me mënyra të cilat dikush mundet të tregoj pjesën e humanizmit. Ti quhesh Pëllumb. Për fat të keq, për mungesën ortografike të emrit tim, nuk e kam Pëllumb, po e kam Plumb. Plumb. Plumb i bardhja. Aktualisht më varet se si më shet ti mu, por ndoshta mund të jem dhe me Lara. Pse Pupa emri artistik? Emri Pupa ka ardhur nga një
problem i vogël i cili më lindi mua pasi unë fakt jam rritur në institucion shtetëror në jetimore në Shkodër, pas Shkodrës në disa vende të ndryshme të vendit, po ashtu dhe jashtë Shqipërisë. Për shkak sepse prindrit u larguan nga kjo jetë, edhe unë beta, domethënë normal që duhet të isha në një institucion shtetëror, pra një jetimore. Pikërisht ndaj dhe nga ty kanë qenë kujdestarët e institucionit, të cilët në vend që të më thirrshin plumb, më thirrshin pupa. Edhe që kështu më ngeli pupa. Edhe në fund, pas një kohe të caktuar, sepse kam një mosh, edhe unë goxha të madhe, 40? edhe më lartë, shpresoj që muajin tjetër të na gjej shtatori që të festojmë 46 vjetorin. Ti je 46 vjeç. Po. Cili është sekreti yt që dukesh kaq i ri? Sepse unë buzëqesh me vuajtjet edhe dhimbjet dhe gjithmonë lumturohem gjithmonë me pjesën e asaj që njeriu duhet të gjejë veten tek vetja dhe jo tek të tjerët. Dua të ndalem pak tek jetimorja. Më the që jam rritur në jetimore. Në cilën moshë të kanë ndëruar prindërit jetë? Prindërit kanë ndëruar jetë në një moshë të caktuar që babi ka qenë mbi 60 ca vjeç, 70 diçka e tillë, nëna ka qenë 49-50 sepse në atë kohë janë martu, s'ka pas problem pjesa e moshës për të martuar, sepse babai ka qenë inxhinier rrugaure dhe është marrë shumë me pjesën e punës së tij dhe për shkak të personalitetit nuk i ka ndikuar që ai të merrte një femër më të re, siç ishte kryesisht nëna ime, por unë kam qenë në moshën 3 muajsh që ato domethënë janë ndarë nga jeta. Në krye të javës kanë vdekë kundrejt njëri dhe tjetrit. Pra, si sot të vdes babai dhe në krye të javës ka vdekë nëna. Sipas hulumtimeve të cilat kam investiguar unë për prindërit, më kupton se unë në fakt prindërit nuk i njoh. As edhe një fotografi siç e kam unë tani për shembull, siç të shoh ty ball për ball, unë ato nuk i njoh. Pa shkak se unë vetë jam prindë dhe e kuptoj në fakt dhimbjen që mund ketë një fëmijë sepse është një përjetim të cilët një plagë që nuk shërohet. Thjesht ajo merret dhe mjekohet ose merret dhe menaxhohet në një formë sepse jeta e tillë është. Duhet të përballojmë sfida. Është shumë e vërtet. Marrëdhënia me njerëzit e babait ose nënës nuk e ke patur kur? Pas një moshe të caktuar, po, jam takuar me motra, me vëllezër, me xhaxhallar, teze, daja, të afërm, por sikur të ftohtë për shkak sepse ajo distanca e largët e cila më bëri mua që unë të rritem në një institucion deri në një moshë të caktuar të madhore, pra të kalosh dhe mbi 18 vjeç, atëherë kur nuk ke prindrit që të duhen të tjerët, por sot është një situatë që edhe po ti dish se kush janë, prap thot jeta është ndryshe. Pra duhet vazhdojmë perspektivat e mia. Është e vështirë të kërkosh në fakt sot të gjesh atë pjesën që dikush nesër mund të ketë qenë thot prindëri jot, por ndoshta ti se din se ndoshta unë jam vllai jot ose motra jote. Unë nuk jam i bindur, unë kur s'njoh prindërit, si mund të njoh vëllezërit dhe motrat, por thjesht ajo tematika që po ka motra dhe vëllezër, por jo ajo pjesa e dashurisë e cila më merr shpirtin, që unë të ndjej atë kënaqësinë e afrimitetit. Sepse nuk kemi rritur në një vend. Ti ke motër dhe vëlla? Po, kam motra dhe vëllezër. Ku janë rritur ata? Ata janë rritur në shtëpinë e tyre, sepse janë martuar, janë shumë të mëdhenj me njëri tjetrin. Ato po thuj se edhe disa motra dhe vëllezër janë larguar nga kjo botë, sepse janë shumë të mëdhenj tash. Prandaj thash edhe unë ngaherë them unë si ka mundësi e çuditshme. Kjo jetë që nga vërtet e çuditshme, sepse jeta është shumë e bukur. Duhet të jetohet çdo moment. Edhe çdo vështirësi ta kthesh në mësim. Dhe çdo vështirësi ta kthesh në sfidë. Që do të thotë? Të sfidosh veten dhe të shikosh sa më para dhe sa më lart. Jeta vazhdon. Nuk është as pak ti thuash stop.
nuk duhet t'japim finish vetes dhe jetës, sepse startin duhet ta çojmë aty ku ne kemi qëllimin. Të ndërtojmë një familje dhe të vazhdojmë të ecim përpara sa më mirë, sa më krenar për t'i treguar edhe qytetarëve dhe botës që bota është shumë e bukur me mua, jo pa mua. Edhe me ju, edhe jo pa ju. Si ka qenë fëmijëria jote? Fëmijëria ime ka qenë në fakt e brisht me kuptimin e fjalës, për shkak sepse kur ishim kur kam qenë në fakt në shkollë të mesme, kam ndier pak boshllëk shumë të madh për shkak sepse kishte fëmijë me një prindër, por kishte fëmijë dhe pa prindër. Një ndër to pa prindër isha unë. Ndërsa në momentin që vinte dikush një prindër që për takuar fëmijët e tij, unë u ndjeja shumë i mërzitur, u ndjeja pak bosh nga vetja ime dhe thoja kush do vi të më takoj. Pra 4 vite ishin ato larg qytetit të Lezhës, pra edhe kur ve funi aty kam ndier veten që këtu duhet bëm shumë i fortë. Këtu duhet i them vetes që s'dua të ndal vërtet. Pse mendon se njeriu kalon kaq shumë sfida? Nuk të kuptova, dhe jetë lutem. Pse mendon se disa njerëz kalojnë kaq shumë sfida? Ose disa fëmijë, se ti ke qenë thjesht një fëmijë. Atëherë, unë kam qenë një foshnjë, një cop mishi, 2-3 kg mish, fëmijë i vogël, i cili nuk dija të ushqeja, nuk dija të flisja, nuk dija të ecja, nuk dija të menaxhoja veten. Pra, fal institucioneve shtetërore në atë kohë dhe fal njerëzve të cilët na kanë mbështetur, që sot unë jam vetë në këtë moshë ku e shoh veten shumë mirë. Dhe sfidat janë ato të cilat janë sprova dhe pas dhimbjes gjithmonë vjen lehtësimi. Në qoftë se ne nuk kalojmë sfida, atëherë jeta duket monotone. Unë mendoj se Zoti i sfidon njerëzit e mirë. Sfidat për njerëzit janë. Të mirë. Atëherë të mirë dhe të këqijat e nuk e dim ne. Sepse ndoshta unë mund të jemi mirë, por mund bëj një sfidë të cilën e krijoj vetë unë. Unë mendoj që nuk ka njerëz të këqinj, por ka situata të cilat krijojnë njerëzit. Ndaj, këto sfidat duhet që ne duhet i përballojmë edhe ti menaxhojmë situatat e sfidave për shkak sepse jemi ne ato të cilët i krijojmë këto situata dhe këto sfida në jetë. Kush ka qenë personi që të ka ndëjtur afër dhe mbështetur? Në fakt janë disa persona të cilët më kanë ndenjur afër dhe më kanë mbështetur. Disa nga ato nuk jetojnë, është për t'i falendëruar në fakt edhe aty ku janë, i themi ne, sa ato janë me të drejtë, ne jemi me të shtremë, se jemi në këtë botë, ne bëjmë mëkat ato të cilët kanë ndruar jetë, nuk bëjmë mëkat. Janë disa, për të cilësuar emra, po thuj se janë shumë. Edhe i falenderoj. Ke punuar shumë i ri, ke bërë dhe punë pastrimi. Po, është e vërtet. Unë në fakt më duket pak e çuditshme sepse unë nuk përtoj të punoj. Edhe sot, edhe derisa unë të kem frym, apo të kem fuqi të punoj. Po, është e vërtet që unë e kam nisur punën e parë kryesore që e kam nis vullnetar. Në fakt, duke pastruar zonat përreth të lagjeve, të cilët ne na mësonin dhe në shkollë. Pastaj u futa në disa firma ndërtimi dhe firma pastrimi të disa qyteteve të ndryshme në Shqipëri, kur unë kam punuar edhe si pastrues qyteti i disa rrugëve të cilët unë sot i kujtoj me nostalgji, ato rrugë të cilët kam pastruar unë, edhe pse jo edhe këtu në Tiranë kam punuar mbi 17 vjet, pra pastrues qyteti. Dhe pas një kohë të caktuar për shkak të evolimit tim apo këmbguljes time, arrita të jem edhe drejtues i disa kompanive të pastrimit këtu në Tiranë. Sa mirë. Më ke thënë që bashkëshortja jote shet rroba në shkozë. Në fakt e kam bërë tregtare ambulante në fakt zonjën time për shkak që ne të jemi aktiv për të patur disi një jetë me të drejtat barabarta dhe liritë tona. Që të mos ta pengoj dhe atë, sepse dhe ajo do lirinë e saj. Pse jo?
si unë që dal aktroj, këndoj, lëviz në shumë vende të ndryshme brenda dhe jashtë Shqipërisë, dhe ajo duhet të ketë lirinë e saj. Ndaj dhe e kam bërë tregtar ambulante në një treg këtu në Tiranë, që operohet duke shitur rroba të përdorura, por të ardhura gjithmonë nga jashtë. Ka të ardhura të mira? Në fakt tregtia ka rënë për shkak se ekonomia është pak e dobët në këtë vend. Edhe njerëzit e kanë pak të vështirë, edhe pse ne i kemi lënë shumë lirë produkte të rrobat që shesim. Si ka qenë dashuria juaj? Dashuria jonë. Ne nuk e kemi pas dashuri me njëri tjetrin, por ne jemi martuar me shkesi. Njoftuam domethënë nëpërmjet miqve të rrethit që kishim ne dhe zonja, ja kërkova dorën e saj në shtëpi. Në fakt kur e kam kërkuar atë, e kam kërkuar në 10 të mbrëmjes, edhe më duk çudi. Ku shkova se si më pritën dhe miqt, por është për të falenderuar se ne kemi mbi 28 vite martesë. Sa shumë. Mua më duken pak sepse akoma duhemi ne me njëri tjetrin. Si ditën e parë na duket vetja me njëri tjetrin. Edhe u plakshi bashkë? Faleminderit gjithashtu, ja uroj të gjithë dhe uroj me gjithë shpirt që Ku një ka më çift. bukur se të dashurash? Ne nuk jemi dashuruar. Ne kemi ndërtuar një marrëdhënie. Marrim dhe japim me njëri tjetrin. Se dashuria është fjalë e madhe. Në qoftë se ne do ta thyejmë atë në një moment të caktuar, do të thotë që duhet të lëndoj unë atë ose ajo do të më lëndoj mua. Që kështu ne nuk dashurohemi. Ne kemi ndërtuar një marrëdhënie bashkë me një komunikim të sinqert dhe besim tek njëri tjetri. Tani shpresoj se 28 vite nuk janë pak. Deri tani jemi të lumtur. Ku ka më mirë? Ti më ke thënë që këndon. Në fakt, kam shumë vite që këndoj, edhe pse unë kam punu punë të rëndomt, edhe pse unë kam pas sfida në jetë, po, kam kënduar. Çfarë do na këndoje sot? Do të më pëlqente në fakt të improvizoja këngën e fundit që ka pak di që kam hedhur në treg, e që e kam bashkëpunim me një artist me emrin, mund t'ja them ideali sepse e kam bashkëpunues Onin, Oni dhe Pupa, ose Pupa dhe Oni, nuk dua të ndal, nuk është kënga e fundit e cila ne e kemi hedhur në treg, sepse shpresojmë që të ecim dhe më tej, por unë do këndoj këngën që doja të improvizoja gjithmonë, nuk kam ndjenja, por unë mendoj që t'i lem pak hapësirë që njerëzit të reflektojnë me veten, ta kuptojnë veten, ta shohin se ndjenjat nuk shiten, nuk blihen, ato dhurohen aty ku ndjehen. Dhe unë do të improvizoj këngën Je shërbet. Patjetër. Je shërbet, hajde puthe mi apet, je shërbet, hajde puthe mi apet. Sa e bukur, je shërbet. Je shërbet. Po, në fakt, kam disa batuta të mia, të cilat unë improvizoj në disa rrjete sociale dhe virtuale, dhe me ato batuta dhe show i bëjmë njerëzit bashk për t'i dhuruar sado pak pozitivitet, sepse njerëzit sot janë të mllefosur nga situatat të cilat janë të krijuara. Ti je dhe aktivist i shoqërisë Civile. Për të drejtat e minoritetit rom dhe egjiptian. Pse pikërisht zgjodhe të bëje këtë punë? Sepse njerëzit kanë nevojë. Dhe në momentin që njeriu ka nevojë të ketë një mbështetje, ne duhet të jemi pranë aty, siç unë dikur kisha nevojë që isha një foshnjë që nuk dija të ecja dhe të kërkoja mbështetje dhe ndihmë, dhe sot jam unë ai i cili ofroj këtë mbështetje dhe këtë ndihmë. Domethënë ke provuar vetë diskriminim. Po, është e vërtet. Edhe aktualisht ka diskriminim sepse jetojmë në një botë
me mendje dhe karaktere të ndryshme. Cila gjë që njerëzit nuk e kuptojnë për komunitetin tënd? Njerëzit që nuk kuptojnë, ato kanë i diçka ndoshta me veten e tyre, por unë mendoj që ne jemi njerëz të parabartë përpara ligjit dhe përpara Zotit. Sy më sy është bërë pjesë e asaj që je. Po, është e vërtet. Si lindi ideja? Lindi ideja sepse sot, në momentin që unë mund t'ulem të komunikoj me Klean, dhe dua ta shoh në sy, dhe në momentin që unë do t'i them sy më sy me Klean apo sy më sy me Pupen, do të thotë që ne e duhet të themi atë dhe ta shohim njëri tjetrin e çfarë duhet të flasim dhe çfarë duhet të kuptojmë dhe çfarë nuk duhet të flasim. Ti po thuaj që syt flasin më shumë. Gjuha e trupit është Syt, ti ke thënë sy më sy. Atëherë, kur them sy më sy, e syri vete kudo. Syri është graviçar. Me një shikim, mundesh dhe nesër të jesh edhe udhëtar i jetës i dikujt. Au, kjo është shumë e bukur. Sytë e mi çfarë kështu të japin? Sytë e tu i japi një femër shumë inteligjente, profesioniste edhe shoh tek ti që ti ke një energji pozitive dhe energjia jote është e pashterrueshme. Uroj që Klea nesër të jetë aty ku ajo ka ëndrat e saj. Sy më sy me Klean. E vlerësoj shumë, falenderoj shumë. Faleminderit juve. Falenderoj shumë për uratën, urimin edhe për fjalët e mira. Sot është vështirë të Pak përpara the që ne kemi nevojë për fjalë të mira. Ndaj dhe unë improvizova të tilla. Edhe je shumë i zgjuar. Je shumë inteligjent. Faleminderit. Dua të kaloj pak tek familja. Po. Ti edhe baba. Po, unë jam baba, jam dhe gjysh. Je gjysh. Po. Më mbaj së rash. Po, është e vërtet, unë fakt jam baba i 4 qunave. A, me jetë. Faleminderit. Kam djalin e madhe, kam 24 vjeç dhe muajin tjetër shtator bën 25. E kam të martuar. Ka nusën e tij, që unë e falenderoj dhe e kam në vend të gocës ose në vend të vajzës. Është një nusë e cila ka ofruar në shtëpinë tonë sepse ne na mungojnë vajzat në shtëpi dhe është e vajza e parë ajo e cila është ofruar dhe ne e konsiderojmë si vajzë dhe jo si nusë e djali. Kam djalin e dytë 22 vjeç, kam djalin e tretë 20 vjeç, kam dhe djalin e vogël 10 vjeç. Ndërsa nipi është 1 vjeç e gjys dhe preferon që të jetë gjithmonë të eci përpara dhe për të ecur përpara unë atë kam dërguar në qerdhe. Çdo ditë vete në qerdhe. Sa mirë. Si është të jesh gjysh kaq i ri, në moshë kaq të re? Në fakt është kënaqësi e madhe për mua që sot pas një karvani vuajtjesh dhe dhimbjesh dhe sfidash të mëdha në këtë jetë, të cilët kam kaluar të jem me copza lumturie të vogla. Dhe jam shumë i kënaqur, është një kënaqësi shumë, por shumë e madhe kur unë shoh nipin të vrapoj në shtëpi dhe unë vrapoj pas atij sikur unë jam në moshën e tij. Është një adrenalin në vete, sepse më duket vetja sikur me të vërtetë jam gjysh, po prap unë nuk mund ta mohoj as fëmijën, as nusën e djalit, as djalin, as nipin, as mbesin dhe as kënd, sepse në momentin që unë do të mohoj familjen, kam mohuar veten time. Dua të di se si ke marrëdhëniet me nusën. Se Me më nusën? the kam si po ta kisha vajzën time. Nusën e djalit? Me nusën e djalit kam shumë mirë marrëdhëniet, i kemi kufi të ndarë, ajo në fakt është gjithmonë vajzë për mua dhe do mbetet vajza, jo nusja e djalit, por vajza. Nuk di, nuk e përshkruaj dot sepse është një vajzë shumë e zgjuar, është shumë inteligjente, është shumë serioze, është shumë dinamike dhe na respekton në mënyrën më të mirë të mundshme. Sepse ajo erdhi pa i bërë 18 vjeç, pak ditë përpara në fakt se u bënte 18 vjeç,
edhe surpriza ime ndaj nusës djalit që unë e quaj atë vajzë është sepse muajin tjetër, mos gaboj, bën 5 vjet martesë nusja në shtëpinë e djalit tim, pra në shtëpinë time bën 5 vjet, në ditën e ditëlinjës time është martuar me djalin tim, për të më gëzuar mua si babajin e djalit dhe ka për vjetor çdo vit ditëlinjën time. Sa bukur. Po, a disa çuditshme më dukesh gjyshti, ti nuk dukesh si gjyshti, dukesh si djali i ri, o zoti i madh, nuk e di domethënë. Në fakt është edhe problemi këtu se ta thash dhe pak përpara që nuk është e thënë ajo, i ri apo i vjetër. E vitet i kemi mbi kurriz. Dhe e vitet më tregojnë ky që jam sot. Çfarë të bën të ndihesh më shumë krenar si baba? Krenar. Krenar sepse jam shumë i pasur. Jam i pasur, jam miliarder. Sepse kam 4 djem, një nusë djali, dhe do kem dhe 3 nuse të tjera djemsh. Kam një nip, kam një zonjë në krah të hekurt, e cila vërtet më vlerëson, e vlerësoj dhe vlerëson familjen dhe institucioni kryesor më primar sot për sot për mua është familja. Dhe ndaj që jam aq super miliarder sepse kam një familje, të cilën unë e kam ndëruar gjithmonë dhe sot unë e kam shumë të madhe. Edhe falenderoj Zotin, në radhë të parë falenderoj zonjën që kam në krah dhe fëmijët të cilët i kam të edukuar, të shkolluar edhe në jetë të përditshme me një shoqëri të sinqert, që ku janë sot. Kemi folur pak para se të nisim intervistën, ne kemi bërë dhe biseda bashkë më parë. Kemi folur për djalin tënd. Cilin djalë se unë kam 4. Vështirë që po kaloni. Okay. Po, në fakt djalin e vogël, i cili quhet Reis, nipi i quhet Suj ose Suhejl, ndërsa ne duhet flasim pak për Reis, për djalin tim të voglin, të cilin e kam 10 vjeç. Në fakt ka 10 vite që ai mbijeton në këtë jetë dhe uroj që ai të ketë jetë gjatë dhe çdo fëmijë në këtë botë, sepse fëmia është i pafajshëm. Fëmia gjithmonë është ai i cili duhet të trajtuar në mënyrën më të mirë të mundshme, t'i japim kohën, t'i japim gjithçka. Djali më vua nga disa diagnoza, të cilat Reisin e kanë penalizuar për shkak të mos të vaksinohet, të mos arsimohet, është humbur e drejta e arsimimit dhe për këtë ndihem shumë keq sepse unë vetë si prind gjithë këto vite të cilat kam arritur të studioj dhe të nxjerr veten time në rrugën e duhur, më vjen keq dhe nuk do lodhem fare apo nuk do resh që unë të kërkoj të drejtën e Timbirit, edhe pse ai vuan nga këto diagnoza, me forcën e Zotit, me mbështetjen e njerëzve, me mbështetjen tuaj, edhe pse jo edhe nëpërmjet këtij kanali televiziv, ndoshta ku i dihet, mund të ofrohet diçka shumë e rëndësishme për Timbir. Ai vua nga 2 diagnoza të rënda, nga epilepsi sekondare dhe azëm bronkiale të formës të rëndë. Ai nuk njeh më pak shoqërinë, është i skualifikuar nga shoqëria. Moshës ti bashkëmoshatarët kam shumë për të folur për te, po uroj në një moment të caktuar. Si përritoni këtë periudhë kaq të vështirë? Fillimet e para kanë qenë shumë të vështira, sepse nuk e pranonim një gjë të tillë që një fëmijë të vuaj, një fëmijë të ketë dhimbje, por duke bashkjetuar me dhimbjen me sëmundjet e Timbirit, ne morëm kurajo dhe guxim bashkë me zonjën, se në fakt më keq më vjen dhe për zonjën time, e cila vujti mbi 6 vite në spital, asaj spitali u kthye në burg.
Dhe pas një kohë të caktuar, pas disa sfidave, ne morëm aparatin e oksigjenit në shtëpi, morëm të gjitha aparaturat dhe aktualisht ne monitorojmë në shtëpi djalin, e menaxhojmë në shtëpi dhe faleminderit Zotit. Por me dhimbje, nuk e shoh, në fakt ka situata shumë të vështira, të cilat janë shumë plag. Më keq më vjen në fakt për nusën e djalit, sa ajo nuk e përballon dot kur djali Reisi përjeton momente krizash, sidomos kriza epilepsie apo të azmës, të cilët ne nuk e kuptojmë si njerëz dhe si shoqëri që oksigjenin e kemi të dhuruar nga Zoti falas dhe nuk dim ta mirëmbajmë, ndërsa unë timbirit ja blejmë me të drejtë vlerë monetare. Ka raste që nuk kam pat mundësi dhe për t'ja ble oksigjenin. Jam munduar, në fakt, ta gjej zgjidhjen, por fal njerëzve, fal shumë njerëzve të cilët na janë ofruar, na kanë mbështetur dhe i falenderoj përzemërsisht shumë njerëz, se emra ka shumë, por që po është e vërtetë që e vuajmë këtë gjë, por fuqia e Zotit na bën ne që të jemi guximtar. Jeta vazhdon përpara. Çfarë i thua djalit tënd çdo ditë? Në fakt, çdo ditë ne e përqafojmë atë, ne e puthim atë, në fakt ai vjen na përqafon, ai në fakt është edhe pak pjesa e kohës vranësirave, ai tromakset, nuk shef dot vranësira, ai nuk duron një gërthitje në shtëpi, pra të ngrihet tonaliteti i zërit në shtëpi apo në vende të caktuara ku mund të jetë Reisi prezent, sepse nuk e përballon dot, sepse ai ndjen shumë problem, ankth, edhe ai përjeton shumë momente të vështira, por ne gjithmonë e mbajmë afër, e japim atë pjesën e mbështetjes si prit, por nuk është i shkëputur nga ne fare. Ai nuk rri dot pa ne. As nënën e vet, as pa mua. Por vëllezërit i do shumë, a mamat e nipin, o Zot, e shtëpin e kthen përmbys. Më thej që e penalizon sëmundja që ka të shkojë në shkollë. Po, Dhe është e nuk vërtet. vaksinohet. Po, në fakt, ja kemi kërkuar vaksinimin, jemi munduar në fakt me Institutin e Shëndetit Publik, me Qendrën e Shëndetësore të Lagjes, me Qendrën e Shëndetësore të specialiteteve, me specialistë të ndryshëm të pediatër, por ka qenë e pamundur sepse shkak është minimizimi i djalit, për arsye se ai nuk ka imunitet ta përballojë vaksinimin. Në momentin që ai ka raste se ne nuk e dim se kur mund t'i bie, kur ta kapi epilepsia, ne nuk e dim se kur mundet të ketë problem me frymarrjen, por thjesht, domethënë, është ajo pjesa që është shumë problematike, kaotike. Në momentin që ajo ne do t'i bëjmë një vaksinë, dhe vaksina don një monitorim 24 orë që duhet kaloje, por në momentin që brenda 24 orëve atë mund ta kapi epilepsia, atë mund ta dëmtojë, mund të ketë dhe rrezik fatal. Dhe shkaku i frikës se ai nuk e përballon dot me imunitetin e tij dhe është penalizuar nga mosvaksinimi, sepse janë ligjet të cilat duhet. Nga mos vaksinimi është penalizuar dhe mos shkuarja në shkollë e djalit. E pikërisht për këtë jemi në diskutime sipër me disa institucione që presim të marrim një konfirmim pse jo të ketë një mësues ndihmës në shtëpi që ai të mësoj të shkruaj shqip. Çfarë do të thuash të gjithë prindërve që kanë të njëjtin problem me fëmijët e tyre? Në fakt, prindëri është i nënshtruar përpara fëmijës, sepse është fëmijë. Mund të ketë prindër të cilët mund të jetë në një situatë si puna ime, po ka prindër të cilët mund të jenë në një situatë edhe shumë më keq se sa puna ime.
Unë do t'i thoja edhe do t'i jepja si mesazh që merrni guximin dhe qëndroni pranë fëmijës tuaj. Fëmia ka nevojë për një mbështetje, fëmia ka nevojë për një përqafim, fëmia ka nevojë për një kohë të caktuar t'ia përkushtosh fëmijës dhe fëmia është i pafajshëm. Tani, unë së pari të përgëzoj për për këtë që je sot, për kurajon, për forcën që ke dhe për punën e palotshme që ke bërë që kur ti ishe fëmijë, edhe deri më tani. Edhe më vjen shumë mirë që ka njerëz që si ti nuk dua ta zbukuroj më shumë. Dhe nuk di se çfarë të them, jam shumë e emocionuar, shumë e prekur dhe shpresoj që një ditë ky fundi i errët të marrë pak jetë. Në fakt, të falenderoj Klea sepse na bërë edhe ne tjerëve me emocion, edhe mua përsaçërisht, jo vetëm ty, por për të mos qenë i lodhur, edhe nuk do ta them as edhe një herë që jam i lodhur. Unë kam filluar një punë tjetër përsëri, siç të thash dhe pak përpara, tek agjencia e kreativitetit. Për t'i thënë vetës që ne duhet të ecim përpara. Dhimbja na bën të buzëqeshim. Kjo është një mesazh shumë i bukur në fakt. Tani do ta kaloj pak, ta heqim pak këtë atmosferën emocionuese, prekse, shkatërruese të gjitha me radhë. Kam një pjesë e jetës. Janë pjesë e jetës. Secili i ka këto peripecirat, po dikush i ka më të forta, dikush më të dobta, më të vogla. Tani unë kam një rubrika e fundit është rubrika me pyetjet e shpejta që ti do zgjedhësh për 3 sekonda. Familja apo muzika? Familja. Plumb apo pupa? Plumb. Shqipëria apo Turqia? Shqipëria. Tregu apo zyra? Zyra. Të këndosh apo të flasësh? Të flasësh sepse këndon. Të dëgjosh apo të këshillosh? Të dëgjoj sepse këshilloj edhe veten. Një gjë që nuk do ta bëje më? Gjithmonë dua të them, unë gabova, nuk dua të gaboj. Një gjë që do ta bëje përsëri? Vetëm pozitivitet. Për çfarë do doje të ta kujtonin? Për çfarë do doje të kujtonin njerëzit këtu? Njerëzit duhet të më kujtojnë mua, po më varet sepse ka variante të ndryshme të cilet unë kam ofruar mundësi apo edhe pjesë artistike, humoristike. Më varet, por unë do të thoja që njerëzit duhet të më kujtonin me emrin e artit Pupa, po mos të harrojmë sepse në emrin e vërtet e kam Plumb. Falenderoj shumë që ishe pjesë e emisionit Vibe. Para se të mbyllim intervistën, dua të bëj një pyetje që u bëj të gjithë të ftuarve. Se çfarë vibe të dha emisioni Vibe? Emisioni Vibe bashkë me Klean dhe stafin përjetova disa momente emocionuese. Më zbuluat vërtet disa karakter të tipit tim këtu, të cilët nuk kanë mundur shumë njerëz për të më zbuluar. Dhe uroj që ju si emision Vibe të esni përpara sepse kështu ju promovoni qytetarin dhe njeriu të cilit është i pamundur e bëni të mundur, që nesër të jetë të ecë dhe të jetë vetvetja. Unë nuk do të them pupa, po do të them plumb. Faleminderit. Plumb, falenderoj shumë që ishe pjesë e jona. Ja pra kështu erdhi fundi këtij episodi, bashkë do të shihemi sërish nesër në orën 11. Mos harroni të na ndiqni. Mirupafshim. Ju pëlqeu kjo video? Atëherë bashkohuni me ne. Na ndiqni në Instagram, Facebook dhe TikTok dhe bëni subscribe në YouTube. Klikoni like dhe share dhe aktivizoni njoftimet për të mos humbur asnjë video të re. Faleminderit për mbështetjen.